Kryeministri teknik Tala Gjaferi deklaroi se qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut e mbështet fuqishëm planin e zhvillimit për Ballkanin Perëndimor dhe se ai është mekanizmi më ambicioz i propozuar nga Komisioni Evropian që nga fillimi i procesit të integrimit evropian. Plani potencialisht do të ndryshojë rajonin dhe do të përshpejtojë lëvizjen drejt Bashkimit Evropian, deklaroi Gjaferi në konferencën kushtuar planit të zgjerimit për Ballkanin Perëndimor, i cila është vazhdimi i bisedimeve të filluara në Shkup muajin e kaluar. Plani, siç theksoi kryeministri Gjaferi, paraqet një stimul serios për integrim më të madh ekonomik në kuadër të Ballkanit Perëndimor, me të cilin krijohen jo vetëm mundësi më të mira për vende pune, por edhe zmadhimi i rritjes së brutoprodhimit vendor në të gjithë rajonin. Në fjalimin e hapjes, kryeministri shqiptar Edi Rama bëri thirrje për të zgjedhur me dialog çështje dy paleshit dhe të bashkëpunojnë më shumë për zbatimin e këtij plani ose do të dështojnë për të bërë pjesë e BE-s. Rama tha se Shqipëria është e gatshme dhe do të punojë parreshtur me të gjithë të tjerët për të ecur shpejt përpara drejt zonës së përbashkët të pagesave euro, lehtësimit të tregtisë së transportit dhe tregut digital. Adopting the EU body of law. Me planin e rritjes, do marrim hapat e nevojshëm për të ecën më pranë njëri tjetrit dhe BE-s, ose do rrezikojmë të dëshmojmë për të zënë një vend më pranë BE-s, ose e bëjmë së bashku, ose dështojmë së bashku. Ekonomi tona nuk mund të lyrëzojnë duke penguar lëvizin e lirë të njëra tjetrës. Komisioneri për zgjerimin e BE-s Oliver Varley vuri theksin tek reformat dhe tha se ky plan do të funksionojë në rast se vendet aplikojnë rregullat e Bashkimit Evropian. Në rast se ju i pranoni të gjitha këto rregulla, pastaj mund të bëheni pjesë e tregut të vetëm edhe përpara se të bëheni shtet antar apo shtete antare, theksoi Varley. If you want to push. Dita e sotme ka qenë një inkurajim i madh për ne për të ecur në mënyrë të përshpejtuar. Sigurisht që Evropa është shumë burokrate, por mendoj që këtë herë kemi mundësinë të tregojmë cilat përfitime ekonomike dhe të mira sjell në shoqëri antarësim në BE. Ndërkohë që një element tjetër është elementi që rajoni mund të bëhet gati për antarësim në BE edhe më shpejt. Sot Tirana ka qenë një koqire e samitit rajonal mbi planin e zhvillimit dhe konvergjencës me fokus integrimin e Ballkanit Perëndimor drejt Bashkimit Evropian, si dhe zbatimin e planit të zgjerimit për Ballkanin Perëndimor. Ndryshe plani i BE-s për Ballkanin Perëndimor synon rritjen e ekonomive të rajonit, për shpejtimin e reformave të duhura dhe kryerjen e investimeve që mund të avancojnë procesin e zgjerimit të BE-s me këto vende.